Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allahu nefrandırayım, salavat et ve selamet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem edireyim. Një ditë për ditëve një mik i dashur dhe i respektuar më tregoi një fotografi në cilën ishte krejt familja e ti. Baba, nona, vllaznit, motrat, dhëndurt, mesat, nipat. Ishte një moment gëzimi dhe ahengu tek ata. Dhe normalisht, a i donë të ndanë të këtë gëzim me mua dhe të regonë se ja, si gjithë familje e më mbledhë. Por, me gjithë atë gëzim të madhë për një dhurat që va kështë dhonë Allahu i madhërishëm, ajo që më brengosi në atë fotografi ishte fakti që në mesin e këtë kësaj familje të ngushtë dhe me shumë antarë, i vetëmi a i ishte që falë 5 kohët e namazit. I vetëmi a i ishte që ishte i udhëzuar. Dhe u mërzita nga fakti që fatkesisht në shumë familje tona të udhëzuarit që falin 5 kohë namaz dhe kanë prioritet të fitojnë kënaqësinë e Allahut dhe të largohen nga çdo vepër për që i dhuron Allahun, janë pakicë ekstreme në mesin e këtyre familjeve. Dhe kemi raste të shumë vëllezërve që janë udhëzuar para shumë viteve dhe akoma në atë familje veç ai falet. As nana, as baba, as vllau, as motra. Madje ka familje që as gruaja nuk i falet. Ose kundërta, nëse është gruaja fetare, as nana, as baba, as vllau, as motra, as burri nuk i falet. Edhe kjo normalisht është dhimbje, mërzi, pikëllim. Pse kaq mungesë të davetit në mesin e familjeve tona? Musab ibn Umejre radiallahu anhu shkoi në Medinë para se me u hijrat pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur erdhi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë, brenda një viti para vërtetësisht, Musab ibn Umejr radhiyallahu anhu kishte arritur që në çdo shtëpi të bëhet nga një musliman. Shtëpi i dhujtar është jo muslimanësh. E çka do themi na për familjet tona që në origjinë janë muslimanë, e thonë shahadetin, e besojnë Allahun, e besojnë ahiretin, besojnë se Muhamedi sallallahu alajhi wasallam është pejgamberi i fundit, mirë po, besojnë se Kurani është fjalë e Zotit, por ju mungon namazi, ju mungon do të veprat e mira, ju mungojnë friga për harameve, edhe binë në ndikimin e kulturës globale, në ndryshimeve të shumë të që ndodhin në botë. Nëse një djali i ri, apo një vajzë e re, është udhëzuar para 10 viteve, edhe mbrenda 10 viteve, pa ndalë ka punu me familje vetë, me nonën, me babën, me vllahun, me motrën, me burin, me gruën, me fëmin, me kusherit, për 10 vite punë intenzive, ai nuk do kishte mundësi me mbet pa sukses dhe pa rezultat. Ja baba, ja nona, ja vllavi, ja motra, dikush i kishte bashkangjit aty. Pse? E them këtë. E them sepse një, Allah është i drejtë. E paguan mundin e secilit. E dyta, çdo mund, çdo që është i vogël, nëse është i vazhdueshëm, jep sukses. Andaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam tha: "Ahabul a'malu ila Allahi adwamu wa in qal." Punë më të dashura te Allahu janë të vazhdueshmet edhe pse janë pak. Uji si ujë, sa është i dopt edhe i but kashi gurit. Nëse vazhdojnë me piku vazhdimisht, e bën vrim. E mos flasim për fjalët e Zotit edhe porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj, do thot, shembulli jon, kujdesi jon, butësia jon, urtësia jon, ka me lënë gjurmë në zemrat e prindërve tonë, sepse mes një familje ka dashuri të natyrshme. Nëse këtë dashuri të natyrshme e shtojmë edhe dashurinë për hir të Zotit, atër kjo dashuri ka me arrit që dominon në zemrat e familjes. Edhe na e katërta kemi shembuj të disa djemve, nuk janë të shumët, po kemi shembuj të djemve që kanë punuar në familje të tyre pas udhëzimit të tyre dhe kanë arrit sukses që të udhëzojnë prindërit, babën apo nonën, vllaznit, motrat, dhëndurt, nuset e vllaznive, familjen e ngushtë, madh gjon. Përderisa kemi kësi lloj shembujsh, do thotë nëse punohet në familjet tona me intensitet pak më të lartë dhe bëhet davet me urtësi dhe butësi dhe me model, do të kishim arritur sukses na me ndryshuar gjendjen tonë. Andaj, porosia nga kjo ndodhi është që të mos hezitojmë, gjithë na të punojmë me familjet tona, të lëmë shoqërinë, rrethin, të rri pak me familjen tona dhe të punojmë që ata të mësojnë leximin e Kuranit, ata të mësojnë abdestin, ata të mësojnë namazin, ata të mësojnë veprat e mira, ta duan Allahun, ta duan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ta duan Kur'anin, ta duan Islamin,
të duhen me zvete, ati mbretëron rahmonia, bereqeti, dashuria, e mira, lumturia, gëzimi, dhe normalisht sepse sa më shumë që jemi të kënaqur me Allahun, aq më tepër Allahu ka më qenë i kënaqur me ne. Aq sa më shumë bëjmë punë të mira, aq më tepër zbret mëshira Allahut dhe shpëlimet e tij. Dhe normalisht në këtë familje ka më mbretëru e mira, gëzimi, harmonia, lumturia dhe të gjitha bekimet e Allahut subhanahu wa taala. Andaj të punojmë në davet, në thirrjen e familjes sonë, të mos ndalemi vazhdimisht, kapak kapak, kadal kadal, pa nxitim, pa tentativë për bon ndryshime radikale, revolucionare, thjesht hap pas hapi, vepër pas vepre. Pandaj 10 vjet kanë shkuar për udhëzimin tan, sikur të kishe punuar çdo ditë 365 ditë, 3650 ditë. Nga një fjalë 3650 fjalë, nga një këshill 3650 këshilla, ka një porosi, ka një mësim, shumë do të kishim fituar edhe na që bëjmë davet, edhe ata që janë bodar. Andaj të vazhdojmë me thirrje në familjen tonë, sepse nesër, nesër kur dalim para Allahut, e të ndahen njerëzit, farikun fil xhenneti, wa farikun fi sa'ir, një grup do të nisë për xhenet, e tjetri do të ndahet për xhenem, kur të ndahet prindi jot, vllavi jot, motra jote për xhenem, e ti shkosh për xhenet, ke mu mërzit, ke mu pikëllu, ke mu shqetësu, ama atëre nuk bën dobi shqetësimi edhe mërzia dhe pikëllimi. Sepse se cili do shpërblehet me drejtsinë Allahut për punët e mira që i ka bërë dhe për punët e këqija që i ka bërë. Për mos marrë këtë ditë e këtij pikëllimi të madh, e kësaj mërzie të madhe sot puno. Puno shtini në binar ata. Ne të kryen obligimin ndaj Allahut. Normalisht njëri pa mëkate s'ka, ama barëm të kryen obligimet e mëdha e pastaj të fitoj rahmetin e Allahut dhe shpërblimet prej tij inshallah taala. Kështu që të punojmë sot që të gëzohemi sot edhe nesër. Nëse lëm mas dorë sot do mërzitemi sot, po nesër do jetë mërzia dhe më e madhe. Allahu na udhëzoft neve, edhe na bëft udhëzues të familjeve tona. Zoti ju shpërblet. Selamun alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.